Festat e fundvitit kanë sjellë një atmosferë festive edhe në shkollat e vendit, duke I veshur ato me ngjyra dhe gjallëri përmes aktiviteteve dhe programeve artistike. Këngët, kërcimet dhe performancat e ndryshme nga nxënësit kanë bërë që mjedisi shkollor të kthehet në një hapësirë mbushur me gëzim dhe emocion. Disa nga këto aktivitete janë organizuar me temë nga festat tradicionale të fundvitit, duke pasqyruar ngjyrat e gëzimit, bashkimit dhe shpresës që vijnë në këtë periudhë të vitit. Kryeministri Edi Rama ndau sot në rrjetet sociale një performancë të veçantë të realizuar nga nxënësit e shkollës Gustav Mayer në Tiranë. Ky aktivitet u zhvillua me rastin e festave të fundvitit dhe ka tërhequr vëmendjen e shumë njerëzve përmes gjallërisë dhe emocionit që përcillte. Në postimin e tij, Rama shkruan: "Atmosferë festive nga oborri I shkollës Gustav Mayer me meloditë e fundvitit përmes programit Art dhe Zei si një kartolinë urimi, duke theksuar atmosferën pozitive dhe energjinë e nxënësve." Nxënësit e shkollës të veshur me veshje festive dhe kapuçet karakteristik të babajgjyshit të vitit të ri u prezantuan në ritëm të muzikës tradicionale të festave, duke krijuar një atmosferë ngazëllyese. Performanca e tyre realizuar në oborrin e shkollës dhe përfshinte këngë, valle dhe aktivitete të tjera që simbolizojnë gëzimin e këtij sezoni të vitit. Pjesëmarrësit, siç edhe priti, shprehin me entuziazëm gëzimin dhe ngrohtësinë që shoqërojnë këtë periudhë të vitit. Përveç këtyre aktiviteteve të veçanta, shkollat të tjera të vendit kanë organizuar gjithashtu programe të ngjashme, ku nxënësit kanë mundësuar të shprehin talentin e tyre në forma të ndryshme artistike, si dhe të festojnë me shokët dhe mësuesit. Këto aktivitete kanë sjellë shumë buzëqeshje dhe emocion, duke I dhënë mundësi nxënësve që të kalojnë një moment të veçantë të bukur në prag të vitit të ri. Shkollat janë kthyer kështu në hapësira të gëzimit dhe shpërndarjes së energjisë pozitive, ku secili mund të përjetojë magjinë e fundvitit, por edhe të marrë pjesë në aktivitete që kultivojnë bashkëpunim dhe miqësinë. Në këtë mënyrë, festat e fundvitit kanë krijuar mundësi për të bashkuar, për të festuar së bashku dhe për të reflektuar mbi vitin që po mbyllet, duke ndarë mesazhe pozitive dhe shpresë për të ardhmen.